Mirëmëngjes të gjithëve. Jam sot për të shpjeguar para jush dhe gjithë qytetarëve arsyet për shfuqizimin e dekretit numër 10.928, datë 5/11/2018 për caktimin e datës 30 qershor 2019 si ditë për zhvillimin e zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore. Në zbatim të nenit 92, shkronja gjatë Kushtetutës së Republikës Shqipërisë, Presidenti i Republikës është organi i vetëm kushtetues që ka për kompetencë caktimin e datës të zhvillimit të zgjedhjeve për Kuvendin e Shqipërisë, për organet e pushtetit vendor, si dhe për zhvillimin e referendumeve. Konkretisht, në këtë dispozit të saj, Kushtetuta përcakton se Presidenti cakton datën e zgjedhjeve për Kuvendin, për organet e pushtetit vendor dhe për zhvillimin e referendumeve. Sipas Kushtetutës, pa patur një datë të caktuar nga Presidenti i Republikës, zgjedhjet e përgjithshme apo zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore nuk mund të zhvillohen në Republikën e Shqipërisë. Zgjedhja e kushtetutë-bërësit, që tjetë pikërisht Presidenti autoriteti i vetëm që ushtron kompetencën kushtetuese të caktimit të datës së zgjedhjeve, është e lidhur ngushtësisht dhe në mënyrë të drejtpërdrejtë me rolin dhe funksionin e tij si kreu i shtetit dhe përfaqësuesi i unitetit të popullit. Referuar këtij roli që është dhënë Presidentit në nenin 86 të Kushtetutës, Kushtetutë-bërësi ka vendosur që t'jetë pikërisht ai organi që duhet të caktojë datën e zhvillimit të zgjedhjeve, sepse dita e realizimit tyre duhet të jetë një moment bashkimi për qytetarët shqiptar, ku ata lirisht zgjedhin midis alternativave dhe kurse kjo s'mund të jetë një ditë përçarje midis tyre. Në ushtrim të kompetencave të tij kushtetuese dhe brenda kritereve të parashikuara nga nenet 8 dhe 10 të Kodit Zgjedhor, Presidenti i Republikës, me dekretin numër 10.928, datë 5/11/2018, ka caktuar datën 30 qershor 2019, si ditën e zhvillimit të zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore. Data e zgjedhjeve është dekretuar nga Presidenti i Republikës në muajin nëntor 2018, në kushtet e një klime normale politike dhe demokratike në vend dhe pas zhvillimit konsultimeve me përfaqësuesit e grupeve të ndryshme parlamentare, një praktikë kushtetuese e konsoliduar prekosh. Presidenti i Republikës ka ndjekur në vimësi curinë e masave organizative për realizimin e këtij procesi zgjedhor, por njëkohësisht dhe shprehjen e vullnetit nga forcat politike për të qenë pjesë e këtij procesi zgjedhor. Nga ndjekja e këtij procesi rezulton se në skadim të afatit të regjistrimit të kandidatëve dhe partive politike për pjesëmarrje në zgjedhjet e 30 qershorit, partitë politike të opozitës nuk janë regjistruar Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, duke parashtruar publikisht edhe shkaqet për pjesëmarrje në këto zgjedhje vendore, të cilat sipas tyre kanë të bëjnë me faktin se nuk mund të sigurohet zbatimi dhe respektimi i standardeve kushtetuese për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ky vendim i opozitës për të mos u regjistruar si subjekte zgjedhore, për të konkuruar për organet e qeverisjes vendore, pason vendimarrjen e saj për djegjen apo dorëheqjen në blok nga ushtrimi i mandateve të deputetëve opozitar në Kuvendin e Shqipërisë, duke bërë kështu që dhe jeta politike parlamentare të psojë një krizë të rëndë përfaqësimi. Nga ana tjetër, Shqipëria po kalon një krizë të rëndë kushtetuese, e cila evidentohet qartë me faktin se prej më shumë se një viti, Republika e Shqipërisë nuk ka gjykatë kushtetuese dhe për ta rënduar edhe më shumë këtë gjendje, së fundmi edhe gjykata e lartë ka dalë jashtë funksionit të saj. Kjo situatë nuk është në përputhje me parashikimin e nenit 7 Kushtetutës, i cili parashikon se sistemi i qeverisjes bazohet në ndarjen dhe balancimin midis pushteteve ligjvënës, ekzekutiv dhe gjyqësor. Ky parim i rëndësishëm kërkon jo vetëm ekzistencën formale të këtyre pushteteve, por ekzistencën e tyre sidomos efektive dhe të aftë për të realizuar misionin e tyre kushtetues, atë të kontrollit dhe të balancimit pushteteve. E gjithë kjo gjendje është shumë shqetësuese
dhe rrezikon seriozisht stabilitetin demokratik të Shqipërisë. Kjo për faktin se mekanizmat kushtetues që mbajnë në kontroll dhe garantojnë ndarjen dhe balancimin midis pushteteve nuk janë funksional. Si Presidenti i Republikës, kam bërë të gjitha përpjekjet dhe kam paralajmëruar aktorët kryesor politik në vend që të bashkëpunojnë midis tyre me qëllim që të shmangin ndasitë dhe konfliktet dhe të bëjnë të gjitha përpjekjet për realizimin e suksesshëm të gjithë reformave të rëndësishme, si dhe përmbushjen e gjitha prioriteteve kyçe që Shqipëria i ka domosdoshme për të arritur sa më shpejt me rezultate pozitive që do të na mundësonin marrjen edhe të një përgjigje pozitive nga vendet e Bashkimit Evropian për çështjet e negociatave për antarësinë së shpejtë. Por përpos thirrjeve, mesazheve dhe përpjekjeve të Presidentit të Republikës, por edhe të miqve dhe partnerëve të përgjithshëm ndërkombëtar, sërish me keqardhje konstatoj se palët politike aktualisht reflektojnë thellim edhe të mëtejshëm të dallimeve midis tyre. Nga njëra anë, mazhoranca shpreh e vendosur për të shkuar e vetme në zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore të planifikuara për zhvillim në datën 30 qershor 2019, pa e zëruar asnjë mundësi për zgjidhjen e krizës politike në vend, madje pa ndërmarrë asnjë hap real për të eksploruar mundësitë e arritjes së një kompromisi politik, si përpara skadimit të afatit të regjistrimit të kandidatëve dhe partive politike në zgjedhje, por edhe në vazhdimsi. Nga ana tjetër, edhe opozita shpreh e vendosur se do të pamundësoj me mjete dhe format panjohura zhvillimin e zgjedhjeve të 30 qershorit, duke konsideruar zhvillimin e tyre si një provokim të rëndë që i bëhet demokracisë në vend. Në vlerësim të situatës që po kalon vendi dhe gjuhës urrëties që po përdorin palët politike, si Presidenti i Republikës evidentoi se ekziston rreziku real që Shqipëria të shkojë drejt përshkallëzimit të paparashikueshëm të tensionit social, që mund të shkaktojë pasoja të pakontrollueshme. Si kreu i shtetit dhe përfaqësuesi i unitetit të popullit, e konsideroj këtë moment si rrezik serioz për sigurinë publike, për stabilitetin demokratik, për qetësinë dhe për paqen sociale në vend. Detyra primare kushtetuese e Presidentit të Republikës është të garantojë unitetin e popullit dhe të mbrojë vlerat dhe parimet demokratike të sankcionuara në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Në këtë këndvështrim, vlerësoj sa më poshtë vjon. Së pari, organizimi i zgjedhjeve të lira dhe demokratike është baza themeltare e një shoqërie demokratike. Çdo demokraci ka nevojë që her pas here të testojë funksionalitetin dhe efikasitetin e institucioneve të saj, dhe zgjedhjet janë pikërisht mekanizmi që e mundsojnë atë. Si një prej instrumentave themelore të demokracisë sot, zgjedhjet shërbejnë si rrugë drejt për drejt për pjesëmarrje të qytetarëve në procese politike, duke zgjedhur funksionarë publik, të cilët përfaqësojnë më së miri vlerat dhe interesat e popullit. Votuesit, zgjedhësit mund të ndikojnë në formësimin e politikave që përmirësojnë cilësinë e jetës tyre. Në këtë vështrim, realizimi i zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore, pa garë dhe pa pjesëmarrje në opozitës, është problematike në aspektin demokratik, sepse u pamundson qytetarëve shqiptar të zgjedhin midis alternativave konkurruese përfaqësuesit e tyre në nivel vendor. Në këtë mënyrë, qytetarëve shqiptar praktikisht u hiqet mundësia e zgjedhjes mes alternativave më të mira dhe në thelbe drejta kushtetuese për të zgjedhur nuk mund të aplikohet pra kufizohet. Në zgjedhjet e fundit për kuvendin të zhvilluara në Shqipëri, në qershor të vitit 2017, partitë aktuale politike opozitare, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, PDI dhe partitë e tjera kanë siguruar respektivisht 48,14% të votave, ndërsa Partia Socialiste dhe aleatët e saj që i ka edhe sot pjesë të aleancës politike, ka siguruar në total 49,83% të votave. Ndërkohë që në zgjedhjet e fundit për organet e qeverisjes vendore të zhvilluara në Shqipëri, në qershor të vitit 2015, forcat politike që përbëjnë sot blokun opozitar, pra Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, PDI dhe të tjera, kanë siguruar rreth 48,6% të votave, ndërkohë që Partia Socialiste dhe aleatët e saj kanë siguruar 43% të votave. Referuar këtyre të dhënave, zhvillimi i zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore në 30 qershor 2019, pa garë dhe pa pjesëmarrje në opozitës, e cila përfaqëson së paku gjysmën e elektoratit shqiptar, synon edhe disa parime kushtetuese që gëzojnë mbrojtje të posaçme kushtetuese. Konkretisht,
Kushtetuta jonë parashikon qartë se drejta themelore për të zgjedhur dhe respektimi i parimit pluralizmit politik janë bazat e funksionimit të shtetit tonë dhe secili ka për detyrë t'i respektojë dhe t'i mbrojë këto parime. Sipas nenit 1, pika 3 Kushtetutës, qeverisja bazohet në një sistem zgjedhjesh të lira, të barabarta, të përgjithshme e periodike. Nga ana tjetër, neni 45 i Kushtetutës parashikon se çdo shtetas që ka mbushur moshën 18 vjeç, qoftë edhe ditën e zgjedhjeve, ka të drejtë të zgjedhë dhe të zgjidhet. Koncepti kushtetues të zgjedh apo të zgjidhet nuk duhet shihet dhe nuk mund të konsiderohet i përmbushur vetëm në aspektin formal të mundësisë të pjesëmarrjes të qytetarëve në votime. Ky nuk është një element themelor i shteteve demokratike dhe europiane, ku bën dhe dëshiron të bëjë pjesë plotësisht Shqipëria, dhe çdo interpretim absurd i këtij koncepti kushtetues do të përfshinte Shqipërinë përfundimisht në listën e vendeve jo demokratike që bëjnë vetëm votime. Koncepti kushtetues që çdo shtetas i Republikës Shqipërisë të zgjedhë apo të zgjidhet është i lidhur ngushtë me mundësinë efektive të qytetarëve për të zgjedhur alternativën më të mirë që ofrohet. Ky qëndrim reflektohet edhe në vendimin nr. 40/2007 të gjykatës kushtetuese, ku për më tepër gjykata thekson se ndryshe ndodh në rastin e zgjedhjeve vendore. Këtu synohet një lidhje më e ngushtë midis zgjedhësit dhe të zgjedhurit, për vetë natyrën e organizimit dhe kompetencave të pushtetit lokal. Është pushteti vendor që kujdeset për zgjidhjen e problemeve aktuale të qytetarëve që lidhen me çështje të tilla si punësimi, kujdesi shëndetësor, arsimi parashkollor, pastrimi dhe gjelbërimi i mjediseve të njësive vendore e tjerë. Për këtë arsye, votimi në zgjedhjet vendore trajtohet si pjesë e strukturës së demokracisë nga poshtë lart, duke u mundësuar zgjedhësve pjesëmarrje në qeverisje edhe në forumet më të vogla përveç parlamentit kombëtar. Në këtë këndvështrim, pranohet se pushteti lokal është më afër qytetarëve dhe këta të fundit janë më të ndjeshëm ndaj ndryshimeve në drejtimin e njësisë vendore ku ata kanë vënë banimin. Në këtë mënyrë, referuar parimeve kushtetuese dhe qëndrimeve të gjykatës kushtetuese, nëse në zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore të planifikuara për më 30 qershor 2019 merr pjesë vetëm mazhoranca, atëherë qytetarëve i cënohet ushtrimi efektiv i të drejtës kushtetuese për të zgjedhur. Kjo situatë bëhet edhe më absurde referuar faktit që për këto zgjedhje në më shumë se në gjysmën e njësive të qeverisjes vendore konkuron vetëm një kandidat për të zgjedhur si kryetar bashkie, ndërkohë që për pjesën tjetër konkurohet me kandidat propozuar nga një forcë politike e regjistruar në minutat e fundit në sistemin gjyqësor dhe regjistruar pranë KQZ-s përtej afateve ligjore. Kjo gjë tregon qartë se ky proces zgjedhor është fiktiv dhe fars dhe është një element shtesë që provon faktin që standardet demokratike të kërkuara për plotësim jo vetëm që nuk mund përmbushen, por shkelen në mënyrën më flagrante. I gjithë sistemi i qeverisjes lokale që do të funksiononte si rezultat i këtyre zgjedhjeve, pa garë dhe pa konkurrent, nuk do të bazohej në një sistem zgjedhje siç parashikon neni 1, pika 3 dhe neni 109 i Kushtetutës, por në një sistem emërimi të drejtë për drejtë të organeve përfaqësuese dhe ekzekutive të njësive të qeverisjes vendore, i cili do të cënonte strukturën e demokracisë nga poshtë lart dhe pjesëmarrësve dhe zgjedhësve në qeverisjen vendore. Po kështu referuar kësaj gjendje dhe vetë kontrolli që duhet të ushtrojë organi kolegjial i Këshillit Bashkiak mbi organin ekzekutiv të kryetarit të bashkisë nuk do të ekzistonte apo më saktë do të shuhej. Pikërisht, ky rezultat fiktiv që do të prodhojë i bën zgjedhjet e dekretuara për të zhvilluar në datën 30 qershor, zgjedhje jo demokratike, sepse cënohen të drejtat kushtetuese të sankcionuara në neni 1, pika 3, neni 45 dhe 109 të Kushtetutës. Si organi i pushtetit publik, Presidenti i Republikës ka detyrimin që të respektojë pikën 2 të nenit 15 të Kushtetutës, ku sankcionohet se organet e pushtetit publik në përmbushje të detyrave të tyre duhet të respektojnë të drejtat dhe liritë themelore të njerëzit, si dhe të kontribuojnë në realizimin e tyre. Në këto kushte, ku Presidenti i Republikës ka përmbushur detyrën e tij kushtetuese për caktimin e datës së zgjedhjeve, po për shkaqe të pavarura prej tij rezulton se nga mbajtja e këtyre zgjedhjeve cënohet ushtrimi efektiv i të drejtave kushtetuese të qytetarëve. Atëherë, Presidenti i Republikës ka detyrimin kushtetues që të kontribuojë në rivendosjen dhe realizimin e kësaj të drejtave kushtetuese, duke ndërmarrë çdo akt apo masë që të çmon proporcionale dhe të duhurën për rregullimin e situatës së krijuar.
Së dyti, pjesëmarrja në zgjedhje, vetëm e mazhorancës, dhe aq më tepër, kur në më shumë se gjysmë e njësive qeverisjes vendore është regjistruar formalisht vetëm një kandidat, cënon në rënd parimi kushtetues pluralizmi me cilin ndërtohet funksionimi i shtetit së drejtës. Kryetari i shtetit ka përgjegjësi kushtetuese të mbrojë parimet themelore të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, duke ndërhyrë në çdo rast ku këto parime rrezikojnë të kërcënohen. Neni 3 i Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, ndër të tjera përcakton qartë detyrimin kushtetues për mbrojtjen e pluralizmit politik nga të gjithë. Kjo nënkupton jo vetëm ekzistencën e partive të ndryshme politike, por edhe mundësinë e tyre reale për të konkuruar në kushte të barabarta dhe pa pengesa, në zgjedhje të lira dhe të ndershme, si mundësia e vetme për të respektuar të drejtën kushtetuese të qytetarëve shqiptar për të zgjedhur. Është fakt publik që në mënyrë të vazhduar, partitë politike të opozitës nuk kanë shprehur vullnetin për mos pjesëmarrje në zgjedhje, por kanë ngritur shqetësimin se bazuar në faktet dhe të dhënat, si dhe në historikun e mënyrës së zhvillimit të tyre ndër vite, të referuara këto dhe në raportet dhe rekomandimet e OSB Odirit për proceset zgjedhore të zhvilluara në dekadat e fundit, zgjedhjet e planifikuara për zhvillim në datën 30 qershor 2019 nuk do të jenë të lira dhe të ndershme. Ky shqetësim i opozitës në thelb ngre problematikën e keqzbatimit të legjislacionit dhe standardeve të zgjedhjeve, të cilat cënojnë ndër të tjera edhe parimin e konkurimit të lirë, parim ky për cilin gjykata kushtetuese ka bërë një arsyetim shtërues në vendimin numër 32/2010. Kjo nënkupton se ato dëshirojnë të marrin pjesë në zgjedhje, por me kushtin që të garantohet liria e gjithë qytetarëve për të votuar të lirë, si dhe konkurimi i lirë i gjithë forcave politike në përputhje me parimet kushtetuese dhe rregullat e mirë përcaktuara ligjore. Është detyrë e të gjitha organeve shtetërore e në radhë fare e qeverisë që ta mundsojnë këtë në respekt të parimit të pluralizmit, me fokus të veçantë respektimin efektiv të së drejtës për të zgjedhur. Nëse ky detyrim kushtetues nuk përmbushet, atëherë i vetmi autoritet kushtetues që ka aktualisht mundësinë për të ndërhyrë me qëllim rivendosjen e procesit në një rend demokratik dhe kushtetues është Presidenti i Republikës. Presidenti i Republikës, bazuar në parashikimet e nenit 15, pika 2 të Kushtetutës, ka vendosur që në këtë rast të ushtrojë kompetencën e tij si organi i pushtetit publik në funksion të interesit publik për garantimin e rendit kushtetues të Republikës së Shqipërisë, si dhe për të kontribuar në realizimin e të drejtës kushtetuese për të zgjedhur. Gjithashtu, siç theksohet edhe në preambullën e Kushtetutës, Presidenti i Republikës ka bindje se me autoritetin e tij kushtetues nëpërmjet këtij akti do të kontribuojë për ndërtimin e një shteti të së drejtës, demokratik e social, për të garantuar të drejtë themelore të njeriut, siç është e drejta për të zgjedhur. Së treti, zhvillimi i zgjedhjeve në kushtet e një situate tensionuar politike mund të sjellë si pasojë jo vetëm mos pjesëmarrje në zgjedhje të rreth gjysmës votuesve, por krijon rrezikun e një konflikti civil, gjë e cila përbën rrezik serioz për dëmtim të jetës dhe shëndetit të qytetarëve, stabilitetin demokratik të vendit, unitetin e popullit dhe rendin kushtetues. Presidenti i Republikës duhet të angazhohet në mënyrë racionale dhe efektive për të mbrojtur vlerat dhe parimet kushtetuese të Republikës së Shqipërisë. Presidenti ka përgjegjësi kushtetuese që brenda të saqeve që kushtetuta e lejon të sigurojë respektimin në formën e përmbajtje të parimeve kushtetuese. Sipas nenit 86 Kushtetutës, Presidenti i Republikës është kryetari i shtetit dhe përfaqëson unitetin e popullit. Në këtë këndvështrim për Presidentin e Republikës, bashkëtesa demokratike dhe uniteti i popullit janë parime kushtetuese që duhen mbrojtur përpara çdo rregullimi tjetër dytësor apo formal. Konkretisht, garantimi i rendit kushtetues, sigurisë publike, stabilitetit vendit dhe i zgjedhjeve demokratike, të lira dhe të ndershme, janë parime kushtetuese që mbizotrojnë mbi çdo aspekt tjetër formal, përfshirë këtu edhe shfuqizimin e dekretit, përcaktimin e datës zgjedhjeve dhe anulimin e datës 30 qershor 2019 si ditë e zhvillimit të zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore. Presidenti i Republikës, si kryetari i Këshillit të Sigurisë Kombëtare, ka vënë re se sjellja e aktorëve politik në vend ka krijuar një klim të theksuar konflikti që rrezikon stabilitetin e rendit publik, çka do të përmendë rrezik edhe për vetë sigurinë kombëtare të Republikës së Shqipërisë, por edhe do të defaktorizonte rolin e vendit tonë si faktor paqe, sigurie dhe stabiliteti në rajon. Presidenti i Republikës ka ndjekur të gjitha protestat e zhvilluara nga forcat opozitare, ashtu si kundër ka evidentuar edhe kundër përgjigjen e mazhorancës dhe qeverisë nëpërmjet mitingjeve të organizuar prej saj në të njëjtën ditë dhe në të njëjtën kohë. Të dy palët kanë bërë nxitje për provokime ndaj njëra tjetrës,
ku shpeshherë me deklaratat e tyre i ndajnë qytetarët e vendit në dy pjesë, duke vendosur kështu për shkak të bindjeve politike përballë njëri tjetrit, të gatshëm për demonstruar fuqinë e secilës palë. Pikërisht zhvillimi i protestave dhe i deklarimeve të opozitës, si dhe i antimitingjeve apo thirrjeve kërcënuese të mazhorancës, nuk japin as pak siguri për zhvillimin e zgjedhjeve të qeta, të lira, të ndershme, konkurruese dhe në standarde. Nga ana tjetër, në protestat e zhvilluara deri tani nga opozita, janë vretur element të dhunës ndaj forcave të rendit apo ndaj pronës publike, ndërkohë që edhe nga forcat e zbatimit të ligjit janë përdorur mjete, teknika dhe reagime në disa raste jo proporcionale. Në këtë mënyrë, nëse dita e zgjedhjeve do të ndërrohet në një betejë force midis mbështetësve të mazhorancës dhe opozitës, apo në një betejë midis qytetarëve dhe organeve ligjzbatuese, atëherë zgjedhjet do të humbisnin vlerën e tyre në një shoqëri demokratike dhe nga një mjet esencial i garantimit të një shoqërie demokratike do të ktheheshin në një mjet rreziku për bashkëtesën demokratike dhe unitetin e popullit tonë. Ky rrezik duhet parandalohet me mjete kushtetuese, ku padyshim përfshihet edhe anulimi i datës zgjedhjeve nga organi që ka kompetencë dhe detyrë kushtetuese, nga njëra anë të mbrojë unitetin e popullit dhe nga ana tjetër të caktojë datën e zgjedhjeve. Nëse vendosen në balans këto dy detyra kushtetuese të presidentit të Republikës, vlerësoj se mbrojtja e unitetit të popullit dhe bashkëtesës demokratike prevalojnë mbi aplikimin formal të rregullave ligjore për caktimin e datës së zgjedhjeve, aq më tepër kur këto zgjedhje nuk i përmbushin qëllimet e tyre të ligjshme. Në çdo rast, shfuqizimi i dekretit numër 10928, datë 5/11/2018, për caktimin e datës zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore, dhe në këtë mënyrë anullimi i datës 30 qershor 2019 si ditë për zhvillimin e zgjedhjeve, nënkupton shtyrjen e tyre për një datë tjetër, duke garantuar në çdo rast zhvillimin e tyre brenda një afati të arsyeshëm dhe që garanton arritjen e qëllimit për të cilin anullohet data fillestare e zhvillimit të tyre. Në kushtet aktuale, anullimi i zgjedhjeve është mjeti vetëm emergjent për zgjidhjen e krizës së rënd politike dhe parandalimin e një përshkallëzimi të pakontrolluar të saj dhe shtyrja e tyre për një datë tjetër të dakordsuar mes palëve politike do të shërbesin nxitje për dialog për zgjidhjen e krizës që po kërcënon stabilitetin demokratik të vendit. Së katërt, është e vërtetë që aspekti i rëndësishëm i zgjedhjeve është periodiciteti i zhvillimit të tyre. Kjo është e lidhur me mandatin e kufizuar që kanë organet përfaqësuese dhe ekzekutive të njësive të qeverisjes vendore. Mirë po në rastin e zgjedhjeve lokale, dita e zgjedhjeve nga pikpamja kushtetuese mund të tejkalojë mandatin e organit përfaqësues apo ekzekutiv të njësisë të qeverisjes vendore. Si pasojë, për pasojë, shfuqizimi i dekretit dhe rrjedhimisht edhe anullimi i datës së zgjedhjeve dhe shtyrja e tyre për te periudhës zgjedhore të përcaktuar nga kodi zgjedhor, në kushtet kur bëhet për të mbrojtur vlera dhe parimet kushtetuese, bazë për funksionimin demokratik të shtetit dhe institucioneve, nuk paraqet pengesa nga pikpamja kushtetuese. Ka një dallim thelbësor kushtetues midis rregullave për mbarimin e mandatit të organeve të qeverisjes vendore dhe rregullave për mbarimin e mandatit të kuvendit. Ndërsa në nenin 65 kushtetutës janë përcaktuar në detaje nga kushtetuta rregullat mbi fillimin dhe mbarimin e mandatit të kuvendit dhe afatet për realizimin e zgjedhjeve pasuese, një rregull i tillë mungon në nenin 109 të kushtetutos, ku parashikohet mandati e organeve të njësive të qeverisjes vendore. Kjo nuk është një arrestë e kushtetutbërësit, por lidhet drejt për drejt me modelin zgjedhor që aplikohet për zgjedhjen e organit ekzekutiv të njësisë të qeverisjes vendore. Për ilustrim, në kushtet ku për shkaqe ndryshme brenda afatit parashikuar nga ligji, në një njësi të caktuar vendore nuk do të regjistrojë për kandidim as si kandidat, atëherë zgjedhjet për atë njësi vendore do të shtyheshin në një datë tjetër për te mandatit dhe periudhës zgjedhore të përcaktuar nga kodi zgjedhor. Kjo është një situatë ekstreme që nuk është e përjashtuar nga pikpamja kushtetuese dhe që ka ndodhur edhe më parë në vendin tonë. Risjell në vëmendje se për shkak të mosregjistrimit të opozitës në zgjedhjet e pjesën Bashkinë e Kavajës në vitin 2017 dhe të rreheqen përpara datës së caktuar për zhvillimin e zgjedhjeve në 7 maj 2017 të kandidatëve të regjistruar, data e zhvillimit të zgjedhjeve për këtë njësi të qeverisjes vendore me dekret të presidentit të Republikës numër 10352 datë 21/5/2017 u shty për te afatit ligjor dhe u caktua një datë e re për të realizuar në 25 qershor 2017 në ditën ditë me datën që zhvilluan zgjedhjet në kuvendin e Shqipërisë. Për këtë arsye, përpara zbatimit të ngurtë të rregullave ligjore, çmoj se duhet të respektohet zbatimi i garancive dhe standardeve kushtetuese
Dhe Presidenti i Republikës ka detyrimin kushtetues që në përputhje me pika 2 dhe 3 të nenit 4 të kushtetues të zbatojë drejt për drejt kushtetutin, për të siguruar që nëpërmjet akteve të tij të garantohet mbrojtja e unitetit të popullit, e pluralizmit politik, si dhe paqja në vend. Këto janë parime kushtetuese që prevalojnë mbi çdo aspekt tjetër formal dhe ligjor. Së pesti, zhvillimi i proceseve zgjedhore në Republikën e Shqipërisë, si për kuvendin dhe ato për organet e qeverisjes vendore, kanë krijuar historikun e vet, ku nuk mungojnë rastet e precedentet të mëparshëm të shtyrjes së datës së zgjedhjeve nga Presidenti i Republikës, gjithmonë në varësi të rrethanave dhe për të përmbushur një qëllim të ligjshëm. Konkretisht, në vitin 2006, Presidenti i Republikës me dekret nr. 5131, datë 2/12/2016, ka dekretuar që zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore të zhvillohen ditën e shtunë, datë 20 janar 2007. Për shkak pretendimeve të forcave politike dhe vlerësimit të pamundësisë të zhvillimit të këtyre zgjedhjeve në datën e caktuar, që lindi nga një konflikt politik, i cili u zgjidh me një marrëveshje të vonuar, Presidenti i Republikës ka miratuar sërish një akt të ri, dekreti nr. 5194, datë 14/01/2007, nëpërmjet cilit vendosi që dekreti nr. 5131, datë 2/12/2006, për caktimin e datës zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore, shfuqizohet dhe zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore të zhvillohen ditën e diel në datën 18 shkurt 2007. Ndërkohë, në vitin 2017, Presidenti i Republikës me dekretin nr. 10098, datë 24/3/2017, caktoi datën 7 maj 2017 si ditën për zhvillimin e zgjedhjeve të pjesshme për kryetar të Bashkisë Kavaj. Për shkak mos regjistrimit të opozitës në këto zgjedhje të pjesshme për Bashkinë Kavaj dhe tërheqjes nga kandidimi para datës caktuar për zhvillimin e këtyre të kandidatëve të regjistruar, me dekret të Presidentit të Republikës nr. 10352, datë 21/5/2017, data e zhvillimit të zgjedhjeve për këtë njësi të qeverisjes vendore, u shty dhe u caktua data 25 qershor 2017 si datë e re për të realizuar procesin e pjesën zgjedhor, datë kjo e cila përkonte në ditën ditë edhe me datën për zhvillimin e zgjedhjeve të përgjithshme për kuvendin e Shqipërisë. Ndërkohë, me dekretin nr. 9883, datë 5/12/2016, Presidenti i Republikës caktoi datën 18 qershor 2017 si ditë për zhvillimin e zgjedhjeve për kuvendin e Shqipërisë. Për shkak të krizës politike të vitit 2017 dhe mos pjesëmarrjes dhe regjistrimit të opozitës në këtë proces zgjedhor, realizimi i zgjedhjeve në datën 18 qershor 2017 bëhej i pamundur. Në këtë mënyrë, pasi palët politike dialoguan dhe dakordsuan një mirëkuptim të shkrirë me shkrim, Presidenti i Republikës nxori dekretin nr. 10351, datë 21/5/2017, nëpërmjet cilit neni 1 i dekretit nr. 9883, datë 5/12/2016, për caktimin e datës së zgjedhjeve për kuvendin u ndryshua dhe u caktua se zgjedhjet për kuvendin të shtyhen dhe të zhvillohen ditën e diel më datën 25 qershor 2017. Si konkluzion, i shqyrtimit të këtyre precedentëve të mëparshëm ndër vite në vendin tonë, shtyrjet e proceseve zgjedhore të përgjithshme apo vendore në Republikën e Shqipërisë janë diktuar si pasojë e rrethanave të veçanta politike, të klimës së mosbesimit midis palëve, konfliktit politik dhe situatave të tensionuara, që në gjitha rastet kanë bërë domosdoshëm ndërhyrjen e autoritetit të vetëm kushtetues, që është Presidenti i Republikës, për të nxjerrë një dekret të ri për shtyrjen e datës së zgjedhjeve. Referuar rasteve të mësipërme, shtyrja e procesit të zgjedhjeve dhe realizimit të tyre është bërë si brenda dhe jashtë afateve dhe periudhës zgjedhore të parashikuar në kodin zgjedhor. Në rastet e cituara mësipër, palët kanë dialoguar e më pas kanë dakordsuar zgjidhje, duke përfshirë edhe mbajtjen e zgjedhjeve përtej datës caktuar me një dekret më parshëm. Ndërkohë, që në rastin aktual, Presidenti i Republikës, siç ka parashtruar mësipër, edhe pse është angazhuar për të krijuar një klim dialogu ndërmjet tyre, sërish ka vënë se palët kanë vazhduar thellimin e mëtejshëm të këtyre dallimeve, ku majoranca dhe opozita zhvillojnë premuash, mitingje dhe antimitingje, për të treguar forcën dhe fuqinë midis tyre, duke përjashtuar kështu deri ditët e fundit çdo mundësi dialogu dhe duke rritur në vimësi klimën e tensionit në vend. Në datën 24 maj të këtij viti, në deklaratën zyrtare të Presidentit të Republikës, veç të tjerash, është shprehur gatishmëria e tij institucionale, që në përputhje me kompetencën që jep shkronja G nenit 92 të Kushtetutës, të rishikojë dekretin për caktimin e datës së zgjedhjeve vendore dhe të dekretojë një datë tjetër për zhvillimin e tyre në përputhje me vullnetin e shprehur të palëve politike. Për fat të keq, të dy palët qëndruan në pozitat e tyre ekstreme. Majoranca vejon të tentojë kapjen totale të gjithë institucioneve, ndërsa opozita delegjitimimin e plot të tyre. Në këto kushte,
Për shkak të rrethanave të krijuara, Presidenti i Republikës, duke vlerësuar të pamundur zgjidhjen e situatës me marrëveshje, ndërmerr këtë iniciativë për të shmangur çdo rrezik të mundshëm të konfliktit social, ndërkohë që me anullimin e datës së zgjedhjeve synon të krijojë një hapësirë kohe të nevojshme që palët të reflektojnë për diskutuar dhe gjetur rrugën e zgjidhjes për këtë krizë të rëndë. Së gjashti, Presidenti i Republikës vlerëson të rëndësishëm faktin që nga mos realizimi për arsyet kushtetuese të zgjedhjeve brenda fatit ligjor, të mos cënohen interesat e qytetarëve shqiptar. Ligji nr. 139/2015 për vetëqeverisjen vendore rregullon organizimin dhe funksionimin e njësive të vetëqeverisjes vendore në Republikën e Shqipërisë, si dhe përcakton funksionet, kompetencat, të drejtat dhe detyrat e tyre dhe të organeve qeverisë. Ndërmjet të tjera, ky ligj parashikon edhe garancinë se qytetarët nuk do të preken në përfitimin e shërbimit ndaj tyre në periudha tranzitore, përgjatë realizimit të proceseve zgjedhore për zgjedhjen e këtyre organeve. Pikërisht këtë garanci e ofron neni 60/4 e ligjit numër 139/2015 për vetëqeverisjen vendore, ku parashikon se ushtrimi i mandatit kryetarit të bashkisë fillon në çastin kur bën betimin dhe përfundon kur bën betimin kryetari i pasardhës. Kjo nënkupton se qytetarëve shqiptar i sigurohet vazhdimësia në ofrimin e shërbimeve nga njësitë e qeverisjes vendore. Të njëjtin vullnet ka parashikuar ligjvënësi edhe për funksionimin e këshillave bashkiake në këto momente tranzitore. Konkretisht, në nenin 53.1 të ligjit numër 139/2015 për vetëqeverisjen vendore, parashikohet se Këshilli Bashkiak ushtron funksionet e tij nga data e konstituimit sipas nenit 48 të këtij ligji deri në krijimin e Këshillit të ri pasardhës. Pra referuar këtyre dy dispozitat, rezulton e parashikuar me ligj se nuk krijohet vakum funksional në organet e qeverisjes vendore aktuale, deri në zgjedhjen dhe fillimin nga funksionimi i të zgjedhurve nga zgjedhjet vendore që pritet të zhvillohen në një datë të mëvonshme. Së shtati, si presidenti i gjithë shqiptarëve, pavarësisht nga bindjet politike, unë nuk mund të qëndroj indiferent ndaj dëmit të jashtëzakonshëm që kriza politike ka shkaktuar e pritet të shkaktojë edhe më shumë në ekonominë e çdo familje shqiptare dhe në mbarvend. Ajo ka injektuar pasiguritë e konsumatorit, tek bizneset e vogla dhe të mëdha, te investitorat vendas dhe të huaj, në veçanti në turizëm dhe në çdo aspekt tjetër të mbarvajtjes social-ekonomike të vendit dhe familjeve shqiptare. Sipas nenit 88.4 Kushtetutës, Presidenti i Republikës i shërben interesit përgjithshëm dhe përparimit. Kriza dhe të zgjatja e saj do ta dëmtonte edhe më shumë interesin e përgjithshëm ekonomik të vendit, të ardhurat familjare dhe do të cënonte përparimin për një zhvillim të qëndrueshëm kaq domosdoshëm për vendin dhe familjet shqiptare. Ndaj në të mirë të çdo familje dhe mbar shoqërisë tonë, kërkohet reflektim, maturi, bashkëpunim dhe rikthim i normalitetit. Pikërisht edhe për këtë arsye, kreu i shtetit ka vendosur që të ndërhyjë me qëllim që kjo krizë të marrë një zgjidhje dhe jo të thellohet pa mbarim, pasi për nga pasojat që do të sillte, do të ishte e pallogaritshme edhe për familjet shqiptare dhe ekonominë e vendit. Së fundi, zhvillimi i zgjedhjeve në datën 30 qershor 2019, pa garë dhe pa opozitë, do të shënonte ngrirjen e procesit të integrimit të vendit në Bashkimin Evropian, do të minonte çdo mundësi për çeljen e negociatave për shkak të mos përmbushjes së kriterit kryesor të Kopenhagës për zgjedhjet e lira dhe të ndeshme, si dhe do të dëmtonte imazhin e Republikës Shqipërisë si vend antar i NATO-s dhe si kryesues i OSBE-s në vitin 2020, kur për vetë OSBE-n çështja e standardeve zgjedhore është përparësore. Lënë sillet kujtesë pale politike se Shqipëria aspiron për të bërë vend antar i Bashkimit Evropian që prej vitit 1991, ku menjëherë pas shëmbjes regjimit totalitar në vend, e gjithë shoqëria ka shprehur hapur dhe në mënyrë të vazhduar se dëshiron të jetë pjesë e Europës perëndimore. Në këtë proces pandalshëm dhe në përmbushje të kushteve dhe kritereve të kërkuara, Shqipëria që për asaj kohe ka përmirësuar vetëm kushtetutën e saj dhe legjislacionin e brendshëm, por ka ndërmarrë një sër angazhimesh dhe masash për t'i dhënë kuptim të qartë dhe real demokratizimit të funksionimit të shtetit dhe gjithë jetës shoqërore. Një prej angazhimeve themelore që Republika e Shqipërisë ka ndërmarrë në këtë proces është në nënshkrimin në vitin 2006 i marrëveshjes së stabilizimit asociimit Shqipëri-BE, marrëveshje kjo e cila është ratifikuar nga Kuvendi i Shqipërisë me ligjin numër 9590, datë 27/7/2006, për ratifikimin e marrëveshjes së stabilizimit asociimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe komuniteteve europiane e shteteve të tyre anëtare. Në këtë akt, i cili me ratifikimin e tij është bërë pjesë e legjislacionit të brendshëm të vendit, që në preambulën e tij përcaktohet qartë se për nënshkrimin e kësaj marrëveshje është mbajtur parasysh
angazhimi i palëve për rritjen e lirive politike dhe ekonomike, që janë bazat themelore të kësaj marrëveshje, si edhe angazhimin e tyre për të respektuar të drejtat e njeriut dhe shtetin e së drejtës, përfshirë të drejtat e personave që përkasin minoriteteve kombëtare, si dhe parimet demokratike përmes një sistemi shumë partijak me zgjedhje të lira dhe të ndershme. Por përkundër këtij angazhimi për zhvillimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, të cilat janë kriter kryesor i Kopenhagës, rezulton se në Shqipëri, në kushtet aktuale, për mungesë përgjegjësie dy palëve, vendi po shkon drejt votimeve njëpartijake dhe pagare. Në rast se në Republikën e Shqipërisë do zhvillohen zgjedhjet datës 30 qershor, kur në pjesën ndërmuese konkurrohen për organet drejtuese vetëm një forcë politike, atëherë kjo situatë përbën shkelje të drejt për drejt detyrimeve të marrëveshjes së stabilizimit asociimit dhe pikërisht në parimet bazë të saj, çka do të përbënte një regres me pasoja shumë të rënda për të ardhmen europiane të vendit. Integrimi europian i vendit, për gati 3 dekadash ka qenë dhe mbetet objektivi kombëtar i gjithë forcave politike dhe gjithë qytetarëve tanë. Ndaj nëse në Shqipëri sot në vitin 2019 do të zhvilloheshin zgjedhje pa garë dhe pa opozitë, atëherë kjo vetëm do të bllokonte çdo hap përpara në këtë drejtim, por do të përcjellte një mesazh të gabuar dhe as pak vërtet tek të gjithë partnerët ndërkombëtar dhe europian, se Shqipëria është orientuar drejt një qasje tjetër të ndryshme nga ajo që ka zbatuar deri më tani. Në këtë mënyrë është e pashmangshme që objektivi kombëtar i shqiptarëve, antarësimi në Bashkimin Evropian, të dëmtojnë atë mas sa që rikuperimi do të kërkonte një kohë shumë të gjatë dhe të pallogaritshme sot. Një tjetër angazhim ndërkombëtar madhor që Republika e Shqipërisë ka përpara është kryesimi për herë të parë në vitin 2020 i organizatës së OSBE-s. Në kuadër të këtij angazhimi madhor dhe historik, do të ishte e pamoralshme për Republikën e Shqipërisë, që si vend që pritet kryesoj organizatën më të madhe rajonale të sigurisë në botë, që punon për stabilitet, paqe dhe demokraci për më shumë se 1 miliard njerëz, t'i parapri kryesimit të kësaj organizate ndërkombëtare me shembullin më të keq të funksionimit të shtetit të së drejtës dhe cënimit të demokracisë dhe pluralizmit politik dhe të organizimit të zgjedhjeve farsë. Pikërisht, edhe për këtë shkak, Presidenti i Republikës, për të shmangur këtë rrezik potencial, ka vendosur të shfuqizojë dekretin nr. 10.928, datë 5/11/2018, për caktimin e datës së zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore dhe anullimin e datës 30 qershor 2019 si ditë e zhvillimit të tyre. Kjo vendimmarrje e Presidentit të Republikës i shërben krimit të një hapësire kohore, brenda së cilës palët politike në vend pa vonesë të reflektojnë për të reaguar që të reagojnë për një zgjidhje në funksion të interesave të vendit, larg interesave të ngushta e afat shkurtra, partive politike që ata përfaqësojnë dhe që do ndihmonte agjendën e përbashkët ndërkombëtare europiane të gjithë shqiptarëve. Për të gjitha sa kam parashtruar mësim, me shqetësimin e thellë për situatën kritike të krijuar në vend, si pasojë e mos reflektimit asnjërs palë, duke patur parasysh domosdoshmërinë e tensionimit urgjent situatës dhe të rrezikut të përshkallëzimit të paparashikueshëm të konfliktit në vend. Me vetdijet plot se kushtet aktuale nuk mundsojnë zhvillimin e zgjedhjeve të vërteta demokratike, përfaqësuese dhe gjithëpërfshirëse, me përgjegjësi për të ardhmen europiane të vendit, me vendosmërinë për të ndërtuar një shtet të së drejtës, demokratik dhe që garanton të drejtat dhe liritë themelore të njeriut, me frymën e tolerancës në funksion të paqes, mirëqenies dhe solidaritetit shoqëror, me bindjen se kjo vendimmarrje në kushtet aktuale është mënyra e vetme për të ndihmuar në zgjidhjen e krizës së rëndë ku ndodhet vendi, duke marrë përgjegjësinë e lartë dhe të plotë kushtetuese e institucionale dhe i bindur se mbrojtja e parimeve kushtetuese është më e rëndësishme se çdo afat ligjor, si kreu i shtetit, duke u përmbajtur betimit për të shërbyer ruajtjes në çdo kusht stabilitetit, paqes sociale dhe unitetit kombëtar, në përputhje me kompetencën që më jep neni 92 shkronja G Kushtetutës, si në mbështetje të preambulës së Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, pikës 3 nenit 1, nenit 3, pikës 2 nenit 4, nenit 15, nenit 45, pikës 1 të nenit 86, pikës 3 nenit 88 dhe nenit 93 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, ka vendosur që të dekretoj shfuqizimin e dekretit nr. 10.928, datë 5/11/2018 për caktimin e datës zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore dhe anullimin e datës 30 qershor 2019 si ditë e zhvillimit të zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore në Republikën e Shqipërisë. Ftoj të gjithë aktorët e përgjegjshëm vendas dhe ndërkombëtar të bashkojnë kontributet konstruktive për i vendosjen sa më shpejt të dialogut të pazëvendësueshëm politik dhe për gjetjen e zgjidhjeve të shpejtë që i shërbejnë të ardhmes europiane të Shqipërisë.
Ndaj bindur për rëndësinë e këtij akti të domosdoshëm dhe historik për të shpëtuar të ardhmen europiane të vendit dhe për të mbrojtur bashkëtesën demokratike midis të gjithë shqiptarëve, po e nënshkruaj këtë dekret përpara të gjithë juve. Faleminderit.